Ne jemi një shtet i cili nuk ta jep as atë që ti e meriton. Ne jemi një shtet i cili edhe ti kur ke drejt, ke nevojë për ndihmë dhe je në varfëri, jo vetëm varfëri, se varfëria është kur të mungojnë disa gjëra, por kur je në mjerim, kuptimi kur varfëria është i far shpulla e përditshme, është i far kur ti zgjohesh në mëngjes, edhe duhet me gjallë, me luftu për me gjallë drejt në fund të drejt në fund ditës. Dhe le ta marrim parasysh për një moment sikur shteti ja jep pensionet njerëzve të smur, njerëzve që kanë punu jetë, njerëzve që kanë vërtet nevojë. Edhe ti shohim se sa janë këta pensione. Edhe doja të bëja me ti nëse e dini se sot sipas për të fituar ndihmën ekonomike, sipas formularit me pikëzim që sjell shteti, thosen nëse ti ke frigorifer, ke lavatriçe, televizor ose biçikletë, keni nga këto mjetët, atëherë ti je i pasur edhe nuk e meriton ndihmën e shtetit. Pra, puna ka arritë deri aty sa shteti na thosën nëse ti ke televizor edhe frigorifer, atëherë ti nuk je i varfër. Sot, nëse i qytetar ka vetëm 500 metra tokë, nuk ka asnjë mundësi edhe asnjë mjet tjetër jetese, por ka vetëm 500 metra tokë në pronësi, shteti thotë ti je i pasur edhe nuk ke nevojë për ndihmën ekonomike. Por edhe sikur shteti të thotë, ok, ti je i varfër edhe do të ndihmoj. Sa është ndihma? Ndihma është 50.000 lekë të vjetra. 20.000 është 20.000 lekë të vjetra. Ndihma ekonomike, asistenca sociale për njëri. E ndërkohë, shteti nuk i jep dot qytetarit që është në varfëri, nuk i jep as i buk në ditë. Nuk i jep as i buk ditë që të mbjetoj drejt në fund ditës. Edhe kur jeni në kemp, kur je njëri që ke humbi sy, ke humbi dorë, ke humbi këmbë, po shteti jonë të konsideron normal, si kur je si qështë tjerët, edhe t'jepi 100.000 lek vjetra kemp, mujor, i 120.000 lek vjetra kemp, mujor, ku ty në fakt të shpërgjusmu i pjesë të trupit, të shpërgjusmu aftësit, për t'ja dal edhe për me metë gjallë dhe i në fund mujt. A e tini sot se ne si studentë, kur shkojmë me shkolla, për me nadhoni të cokë pursë, shteti nuk përkom nga ne, që të kemi njërin prind invalid. Jo, thot, do t'i kesh të dy prindët invalid. Nuk i mjafton shteti që nga japi të sot pursa me pas njërin prind vdekur. Jo, thot, ti do t'i kesh të dy prindrit e vdekur nëse do që të përfitosh i pursë 400.000 lekë që të mos e pagush dhej në fund të muaj. Po kështu, për nona që ka një fëmijë, shteti jo dhe njef si subjekt social për të ndimu, i nonë i cila ka 3 fëmijë. I nonë me 3 fëmijë me rrëth 100 e pak mi lek të vjetra në muaj. Po nona me 2 fëmijë, po nona me 1 fëmijë, po nona të gruaja e varfër që nuk ka realisht fëmijë. Jo, për shtetin tonë ti duhet kesh 3 fëmijë që të konsiderohesh e tejnë për të marrë ndihmë. Edhe kështu ata duan që ta minimizojnë sa më shumë njerëzit që duan të marrin ndihmë ekonomike. Sot për shtetin shqiptar, që nëse ti je njëri i cili ke punuar në emigrim ose edhe brenda Shqipërisë në CES, që të marrësh pension social, thotë pensionin social do ta jap 78.000 lekë vjetra, do ta jap kur ti të arrish 70 vjeç. Çfarë do bëjë njeriu të ri 69 vjeç e 364 ditë? Do merret svarr, do shkojë në punë, edhe sot nuk punësohë njëri në qëse ti e 50, atë 60 djeta, se nuk shohim mjaftuashem tri, mjaftuashem fuqishem për të shtryllë dhe në pikën e fundit djersës edhe të gjakut. Ky është pra shteti shqiptar. Kur dalim edhe kemi folë këto dit me pensionistët, kemi taku në i pensionist që nga thot, shiko, unë jam mirë se e kam 300.000 lek pension. Edhe thot, maqë zëllë, me aqë mirë njoje, sa sigur 300.000 lek që është i shumë baramen, se sigur sotri e ka i 1.300.000 ose e ka sa i deputet, 3.000.000 lek. Nërko 300.000 lek është pensioni mesatar në Macedoninë, në Malci, që janë vendës a gjysa jonë dhe nuk i kanë kapacitetet edhe burimet edhe resurset tona. Sot, në qëse tje pension kooperative, se ka dalë kjo fjala, tje pension shati, pension kooperative nuk e lovë. Jo, njështë të kooperative s'kanë shku në për frusha, në për ara, në për triza, kanë botë ture të qapë, do me thonë, edhe kanë hapë fusha pysore për shtetin shqiptare, dhe shtetin shqiptare thot 8.000 lek vjetra.
E aty punëtori që ka qenë punëtor uzina, punëtor fabrike, shteti shqiptar, i thot hamër se si e lotë shumë dhe ti duhet marrë 150.000 lekë vjetra në muaj. Parë si si e ngritë ditë për ditë dhe ke shku ke puna për 30 ose 20 vjetë. Një mësuse je. Një mësuse sa merë, 250.000 lekë vjetra në muaj, 300.000 lekë vjetra në muaj, pension, kur është ngritë ditë për ditë, ka shku ke puna dhe ka eduku breza të tërë. Kjo është pra shteti shqiptar, shteti social i Edi Ramës, i shteti cili nuk ka më shirë për njerëz që nuk kërkojnë privilegje, nuk kërkojnë diçka që nuk ju takon, po që nuk ju shpërblen as djersën që kanë dherë për këtë vend. Qoftë me punë përditshme, qoftë me angari, qoftë me punë vulletare. Madje është po ky shtet i cili ku t'i jepet mundësia e vjedh diku i leje lindje, e vjedh diku 3-4 vitet pensionit, për të ta nxjerrë njërin me sa më pak vite pune në pension, edhe për t'i më dhënë sa më pak lek tjetë në mundur ati. E ndërkohë është ky shtet i cili ka i ligj që e ka nxjerrë për oligarkët, ligj investimeve strategjike. Nëse e keni dëgjuar, djali Donald Trumpit do vije për me ndërtu në Sazan. Edhe sipas ligjit për investime strategjike, djali të Donald Trumpit, shteti shqiptar i siguron ujë, në investimin që do të bëjnë Sazan, është multimiliardier, i siguron ujë, i siguron infrastrukturë, rrugë, drita, falas. Ndërkohë qytetar shqiptar i cili nuk shkon në fund muajit për ta paguar faturën e ujit, ja presin ujin. Ne kemi pasur edhe ata që nuk kanë shkuar në fund muajit për ta paguar faturën e dritave, ja kanë pre dritat. Edhe mos i kanë hapur edhe proces gjyqësor dhe e kanë çuar në burg. Gjatë reformës energjetike në Shqipëri kanë vdek 8 kryefamiljarë, kanë vrarë veten në qelitë të burgut, vetëm se s'kan pas mundësi për të paguar energjinë elektrike. Ndërkohë Samir Manës, shefqet kastratët dhe gjithë oligarkëve, shteti u thot, hajdeni ndërtoni se rrugën, transportin, ujin, gjithë të tjerat, infrastrukturën ja u sigurojmë ne nga aparat edhe nga xhepi jonë. Sot një qytetar i zakonshëm që paguon 20% taks buk. 20% taks buk. Ndërsa fitimet e oligarkëve tatohen vetëm 8%. Pra tatohet më shumë i qytetar që shkon blej buk, se sa i oligark në Shqipëri që ka 500 milion, 700 milion, 1 miliard euro, ne shuma që ne, valla as nëndër nuk kemi tafë për t'i imaginu. Me pas 700 milion euro, 800 milion euro, 900 milion euro, e shteti me të konsideru në fund ditës si pensionist. E ndërkohë, pensionistët e Shqipërisë janë fundit të rajon për gjithë shka. Kemi taku njërës pensionistë të titë që në thonë, ne jo në plashë nuk shkojmë tëtë. Jo marë si pensionistë të tjerë që vinë në për Tiranë, vinë, ju s'po thëmë nga Gjermania, Anglia, sa ta janë si dunia tjetër, që vinë nga Bosnia. Pensionisti shqiptar nuk mundet me qena sa pensionisti i Bosnjës edhe i Mali Zi që dele brev. Pensionisti jom, jo me shku në detë, nuk po them në jug, ose me shku në Greqi, pas në Sema nuk mundet me shku. Pensionisti shqiptar nuk shkon të tas drejnë turës për me hongri trek, për me hongri trek me pensionin që ka. E janë njës që nuk kanë qenë parazita në tjetë, janë njës që kanë ndërtu industri, janë njës që kanë ndërtu edhe i kanë sjellë këti veni familjet që ndosha, i kanë sjellë mësus, policë, infermier, nga 4-5 kalamoj që janë bëti qka për këtë vend, që kanë shku shtarë për këtë vend, që kanë vtek për këtë vend, që kanë qeshe dhe kanë qa për këtë vend. Ndërko shtetion është bërë shteti oligarkëve. Shtetion je para ati që ka pare edhe a merë pare në ati që nuk ka para drejnë në fund të muaj. Ne mendojmë se kjo logik duhet në rëshojë. Nëse kjo logik nuk në rëshon, pra shteti vazhdojnë medet akoma shteti klasës munduse, shteti oligarkëve, shteti mafiosve, që qëria jonë kombi shqiptar i cili pak të nukalja 200-300 vjetë që është e ka elaboru vetëm e vetë si kom, si popullat, nuk do na ketë gjatë. Sepse i Shqipëri, i shoqëri i cila mbahet në lordë edhe në faktirë, në njerëz që kanë miliarda edhe njerëz që nuk kanë copën e pugës në fund ditës, është i shoqëri e cila nuk ka të ardhme. Edhe ne duhet të rezistojmë qoftë për vetën, qoftë për fëmijët tanë, po qoftë edhe për gjyshit tanë që ikën nga kjo jetë, e në fund ditës nuk morën as i kujtim pukur me vete, i kujtim pukur me vete, kujtim me shkuj herë në vetë, me shkuj herë për i drekë, me shkuj herë me njofë atë dhevën e tyre. Unë ka që lisha, ju të përndjesë në sënë zjata, falem dhejë.